Mas ne mi moj sa dole ka dole kaće što ću ja. Ja Oh!
magazzini, magazzini. Shlyo sa unën. Shka për kardë i bëjë gjithë zanë? Je, nga dhe dhuti se e pengam. Valoj për shumë, bira, ata, dhe pa i pengam. Valoj, për me i shumë, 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 për me i shumë